Unë jam marrë edhe unë vjen keq dhe i përshëndes të gjithë qytetarët që në transportojnë në neve të transportit publik. Unë vjen keq për tyne ku i shoh dhe ku s'i shoh. Që kanë mjetë rrugëve për që kanë na kanë ndodhur, unë vjen keq për gjithë pasagjerët e trafikut urban që thonë. Nuk e dina na për politika për çka, po nuk është e drejtë, nuk është e mirë, ka liru shumë pa pare. Pra mu aprovu ligjim na dhonë që të mundësi, na rritë rrogat, ose na dhonë, na çu buxhet, na qitë rrogat neve, se na pa pare s'muj punojnë na. Po na kena me, në, kena me nejtë, kemi që bojmë. Na ne kemi jetë me donë me mënyrë të dhunshme. As na donë mënyrë të dhunshme, jena donë në mënyrë paqësore. E do të mundësi të është do me shkon me subvencione transporti publik çdo vend, bile sidomos zonat rurale, që të i kanë të zona e katërt është e komunës Prishtinës, që ka fshatra në Kollak. Më përparim më mundësi me çdo kryetari kena sendet. Kjo kryetari gjithë qytetarë, nuk ka kryetari, kjo duhet që i Po menoj për që çështje që Po që që janë këto ka premtuar, po më varet tash sa bëhet. Na presim mi kritje, presim mi se ardhë edhe për qeveri edhe për kuvendi, nuk jena kundra qeverisë, as kuvendit, as kërkujna. Po na jena të komunës, komuna është e qeverisë, komuna do të me folë me qeverinë. I kena kryetarin sindikatës, i kena udhëheqësat, i kena krejt stafin e trafikut urban e ka. Unë jam marrë edhe unë vjen keq dhe i përshëndes të gjithë qytetarët që në transportojnë në neve të transportit publik. Unë vjen keq për tyne ku i shoh dhe ku s'i shoh. Që kanë mjetë rrugëve për që kanë na kanë ndodhur, unë vjen keq për gjithë pasagjerët e trafikut urban që thonë për neve. A mendoni që është dëmtu buxheti i trafikut urban duke i liru të gjithë qytetarët nga pagesa? Po, po. Po është i dëmtu, duhet me liru të jo, se vazhë që janë. Ka që do të thonë çajin me rroga s'ki dej çajin. I liron rastet sociale, rastet që janë, janë që senet e ndame zoj, e nderume. Invalid të senet. Po na do të s'kena boka, s'kena kugjoj, se trafiku urban është ndërmarrja kuvendit komunal të Prishtinës e jo e qeverisë. Të ja huin gjoni tjetrit fajin. Sasin e karburanteve për autobus jemi 1 milion euro borxh, kështu që na u ka ndërprej, nuk mujmë mu furnizu me naftë. Nuk e dina na për politika për çka, po nuk është e drejtë, nuk është e mirë, ka liru shumë pa pare. Pra mu aprovu ligjim na dhonë që të mundësi, na rritë rrogat, ose na dhonë, na çu buxhet, na qitë rrogat neve, se na pa pare s'muj punojnë na. Na jemi dalë me protestu për arsye që komuna është borxhlike me ne paguar neve mjetet financiare me na i alokuar në buxhetin e trafikut urban. Që 2 muaj ditë jemi pa rroga, sasin e karburanteve për autobus jemi 1 milion euro borxh, kështu që na u ka ndërprej, nuk mujmë mu furnizu me naftë, kështu që arsyeja pse jemi në protestë janë këtu. Konferencën ne jemi duke marrë, duke dakordu edhe me operatorin privat. Protesta do të vazhdon deri në realizimin e kërkesave tona. Na nuk kemi punë me qeveri. Mos politizohet kjo çështje. Na adresën e kemi në komunë. Komuna është përgjegjëse për ndërmarrjen tonë, kështu që qeveria nuk ka të bëjë me ne. Me Përparim Ramën kena biseduar që të shlyhet borxhi prej komunës ndaj ndërmarrjes trafikut urban. Përgjigjet e tina, sikur kur thonë në zhargonin popullor, ky e gjuan topin atje, ata e gjuan këtu, kështu që kush po jet këtu, kush po hjek këtu, po hjek qytetari, çka unë kërkoj falje edhe kolegu im i sindikatës. Ju ka kërku falje edhe dje edhe sot, ju kërkojmë falje qytetarëve, keqardhje ndijmë, mirë po, derisa mos merret vesh komuna me ministri, na do të jemi këtu. Na kemi dalë me ndihmu kolegëve, jemi dalë shkurt të shqip për rritjen e rrugave. Për rritjet rrogat po, apo për me ju jap rrogat? Për me na dhonë rrogat. Për me na dhonë rrogat. Kush menon që i ka faj, qeveria a komuna? Edhe komuna, veç ma s'shumti komuna. Na kemi punë me komunë, nuk kemi qeveri. Na i presim rrogat prej komunës. Po na deri sot ne na presim prej komunës paret. Na jena bashkëpunim me komunën. Qeveri nuk e njohim. Përparim Rama na ka thonë që i qesim, i qesim, na po presim, po deri sot s'kena po kurrgjë. Jemi na të prit, na do të vazhdojmë deri sa të na rriten kushtet e tona, na provojnë ligjet e tona, na jena qëtu. Shumë nuk është e mirë që ke drejt. Nuk është e mirë. Nuk është e mirë. Se shkoku i shtyni ka ardhur puna qështu. Ti liru pa Do më thënë pare. shkaku që i ka Po. liru qytetarët Shumë nga pa pagesa. Po, shoku i pa pagesa. Ka orë që keq, nuk e dina na për politika për çka, po nuk është e drejtë, nuk është e mirë, ka liru shumë pa pare. Pra mu aprovu ligjim na dhonë që të mundësi, na rritë rrogat ose na dhonë na shumë buxhet, na qitë rrogat neve, se na pa pare s'muj punojna. Se do me thënë keni pak Po, edhe, po, edhe me po, rroga, po, po se na kem familje, mojna familjen, shkurt të shqepi sa jesëm gjallë. Asnjë sen nuk është e mirë. Nuk është asnjë sen i mirë kështu. Ju, nuk ka mirë me dalë para komunës, s'kem që me dalë, po na ka pu që të stata me dalë.